cilin nga mëkatet keni bërë ju që ju ka cituar Zoti Nano? Një nga 7 mëkatet mortore, siç janë. Ai tha mëkatet, ai tha për ju të 7-at, po cili do ishte komenti juaj për këtë? Zero koment për çështje të cilat nuk ekzistojnë. Problem kryesor mbetet sot përballimi i pandemisë dhe mbështetja e gjithë personelit mjekësor dhe shëndetësor në përballimin e një fluksi në rritje të infektuarve. Problem mjaft serioz mbetet rritja e numrit viktimave nga pandemia. Problem mjaft kritik mbetet fakti që janë shumë tepër ata të cilët mjekohen në familje dhe kanë nevojë jo vetëm për protokole të sakta që duhet ndjekur, por edhe për mbështetje, për përballuar mjekimin e tyre, si nga ana mjekësore, por edhe nga ana financiare, dhe problem mbetet gjithë angazhimi me prioritet për përballimin e pandemisë, gjë të cilën e kam theksuar edhe në mesin e muajit dhjetor, kur kam kthyer për rishikim qeverisë dhe kuvendit buxhetin e shtetit për këtë vit, i cili për fat të keq nuk garantonte asnjë lloj mbështetje serioze për sektorin e shëndetit publik dhe për menaxhimin e pandemisë, po për fat të keq dyfishonte pagesat e buxhetit të shtetit për koncesionet e oligarkëve. Se ju sulmoi Fatos Nano, zoti Meta? Nuk kam asnjë koment për zero ngjarje. E shihni si pasardhsin tuaj në president? Për flitet se mund jetë presidenci, presidenti i ardhshëm. Nuk kam asnjë koment edhe një herë tjetër e theksoj për zero ngjarje, për zero akuza, edhe për 0-0. Zoti president, ky përkeqësim i situatës pandemisë, thirrjet tuaja të përsëritura, po afrohemi drejt fushatës elektorale, a rrezikojmë të kemi skena të ngjashme me Kosovën dhe a mund të jetë një alternativë rishikimi i datës së zgjedhjeve nëse do të kërkohet gjithmonë nëse pandemia përkeqësohet? Nuk ka asnjë shans dhe asnjë skenar për të rishikuar datën e zgjedhjeve, pasi Shqipëria ka patur nevojë ulurice për zgjedhjet prej kohësh. Dhe ju dini që 25 prill është vendosur mas konsultimeve të bëra me konsensus, dhe shqiptarët kanë përveç shqetësimit pandemis, zoti president, përveç shqetësimit pandemis, dhe shqetësimit tjetër është që data zgjedhjeve u duket të shumë largë prej kohësh. Zoti president, ambasadori amerikani ka ripërsëritur si asnjëherë më parë disa herë rallazi apelin ndaj forcave politike për të larguar nga listat personat e inkriminuar apo ata që ligji shqiptari ka, por natyrisht ka patur edhe raste kur kanë depërtuar deri në kuvendin e Shqipërisë. Keni ju sinjale si presidencë që ka tentativa që këta individ të jenë pjesë e listave dhe cila është thirrja juaj ndaj forcave politike? Fakti që ne kemi ratu para disa vitesh një ligj për dekriminalizimin është i treguës i qartë i problemit tepër serioz edhe i këti fenomeni mjaft kritik. Se kush i ka promovuar, se kush i merë në mbrojtje, të një kjo dhjet, unë u bëjthirje gjithë forca politike të distancohen nga personat të cilët të kam pas probleme e dekriminalizimin dhe i kosisht të promovojnë në sa më shumë figura të reja, figura me integritet, dhe së dyti, duhet ju siguroj se populli shqiptar do tjetë shumë i qartë për t'i ndëshkuar me votën e ti të gjitha ta që do të përpiqen të marrin direkt apo në mënyrë indirekte në mbrojtje persona tila thjeshtë për disa vota më shumë. Ndëshkimi do tjetë te për i rëndë. Jam i sigurt me një votë mbar popullore, pasi, sikurse e kam thënë edhe më parë, unë jam tepër besim plot se 25 prill do të jetë një referendum për ngritjen morale, demokratike,
ligjore dhe institucionale, dhe po kështu edhe europiane dhe ekonomike për vendin ton, edhe për shumicën e familjeve shqiptare, që sot vuajnë edhe ndeshen me një varfëri në rritje. Nëse na lejon edhe një pyetje, Fjoranca rikonfirmohet, a do të jetë i mundur dhe a ka rrugë bashkëpunimi mes presidencës dhe asaj majorance të Edi Ramës që mund të rikonfirmohet në këtë detyrë, pra, apo më pas Ilir Meta do të shohë qëndrimin e vetë në presidencë? Besoj se kam qenë dhe jam tepër i qartë. 25 prilli do të jetë i referendum i qartë i mbar popullit shqiptar për të ardhmen e tij europiane. Edhe unë jam shumë besimplot për këtë gjë dhe gjithmonë do të vazhdoj të jemi përkushtuar për të ardhmen europiane të Shqipërisë. Ka humbur shumë vite. Nuk ka për të humbur më asnjë sekond. Treni i integrimit është nisur. Mjera i që i del përpara, pasi nuk ndalet më, jo në 25 prill, por edhe pas 25 prillit, është turpi madh për gjithë ne që të jemi kaq pras Serbis apo Malitzi në procesin e integrimit evropian, kur 15 vite më para apo 10 vite më para kemi qenë përpara tyre. Besoj se është koha për të mos humbur më asnjë sekond dhe kjo fillon me zgjedhje të lira dhe të ndershme. Dhe unë jam i bindur se gjithë shqiptarët janë bindur tek rëndësia dhe fuqia që ata kanë në rast të parë tek vota e tyre. Dhe do din të gjithë marrin pjesë, do din gjithë të mbrojnë dhe do din gjithë të tregojnë që janë qytetarë të denjë shqiptarë dhe europianë. Faleminderit.